Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Një goditje e madhe për ekonominë globale I përshkroi presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tarifat e vendosura nga presidenti amerikan Donald Trump. Në një deklaratë për mediat, ajo tha se tarifat nuk janë zgjidhja dhe SBE ka qenë gjithmonë e gatshme për të negociuar, por në të njëjtën kohë ka gati kundërpërgjigje. Unë jam dakord me presidentin Donald Trump se të tjerët po përfitojnë padrejtisht nga rregullat aktuale dhe jam e gatshme të mbështes çdo përpjekje për të përshtatur sistemin e tregtisë globale me realitetet e ekonomisë globale, por gjithashtu duhet të jemi qartë. Përdorimi I tarifave si mjeti I parë dhe I fundit nuk do ta zgjidhë problemin. Kjo është arsyeja pse që nga fillimi ne kemi qenë gjithmonë të gatshëm të negociojmë me Shtetet e Bashkuara për të hequr barierat, u shpreh ajo. Von der Leyen informoi se krahas paketës së parë të kundërmasave në përgjigje të tarifave të çelikut të vendosura më parë, po përgatisin kundërmasa të tjera për të mbrojtur interesat e bizneset. We are already finalizing the first package of countermeasures in response to tariffs on steel, and we're now preparing for further countermeasures to protect our interests and our businesses if negotiations fail. We will also be watching closely what indirect effects these tariffs could have, because we cannot absorb global overcapacity, nor will we accept dumping on our markets. As Europeans, we will always promote and defend our interests and our values, and we will always stand up for Europe. But there is an alternative path. It is not too late to address concerns through negotiations. This is why our Trade Commissioner, Maroš Šefčovič, is permanently engaged with his US counterparts. We will work towards reducing barriers, not raising them. Ne po finalizojmë tashmë paketën e parë të kundërmasave në përgjigje të tarifave të çelikut dhe tani po përgatitemi për kundërmasa të mëtejshme për të mbrojtur interesat e bizneset tona nëse negociatat dështojnë. Ne gjithashtu do të shikojmë me kujdes se çfarë efektesh indirekte mund të kenë këto tarifa, sepse nuk mund të thithim mbi kapacitetin global, as nuk do të pranojmë dumping në tregjet tona. Nuk është shumë vonë për të adresuar shqetësimet përmes negociatave, prandaj komisioneri ynë I tregtisë po angazhohet vazhdimisht me homologun e tij amerikan. Ne do të punojmë për të zvogëluar barierat, jo për të rritur ato, tha Ursula von der Leyen. Britania e Madhe reagon pas tarifave të vendosura nga Donald Trump. Sekretari britanik I tregtisë dhe ekonomisë, Jonathan Reynolds, tha se SBA janë aleati ynë I afërt, por sa asgjë nuk përjashtohet. Ai deklaroi gjithashtu se do të veprojnë në interesin më të mirë të bizneseve dhe konsumatorëve në Mbretërinë e Bashkuar. Kjo është arsyeja pse gjatë javës të fundit qeveria është fokusuar ekskluzivisht në negocimin e një marrëveshje ekonomike me SBA-n që forcon marrëdhëniet tona tregtare ekzistuese të drejta, tha Jonathan Reynolds. Kryeministri italian Giorgia Meloni vlerësoi si të gabura tarifat doganore të presidentit të SBA-s Donald Trump. Ajo deklaroi se do të bëjmë gjithçka që mundemi për të fituar drejt një marrëveshje me SBA-n me synimin për të shmangur një luftë tregtare që në mënyrë të pashmangshme do të dobësonte perëndimin në favor të lojtarëve të tjerë global. Në çdo rast si gjithmonë, ne do të veprojmë në interes të Italisë dhe ekonomisë së saj, edhe duke u krahasuar me partnerët e tjerë europian, premtoi Giorgia Meloni. Kryeministri suedez shpreu keqardhjen për vendosjen e tarifave nga SBA. Ne nuk duam rritje të barierave tregtare, nuk duam një luftë tregtare, shkroi kryeministri Kristersson. Megjithatë, ai deklaroi se BE do të duhet të përgjigjet në mënyrë proporcionale duke mbrojtur qytetarët, punëtorët dhe bizneset. Irlanda është treguar e gatshme të gjejë një zgjidhje të negociuar me Shtetet e Bashkuara. Negociatat e dialogu janë gjithmonë mënyra më e mirë, shkroi ministri I jashtëm irlandez. Nuk ka fitues me tarifa doganore, ato janë të dëshme për konsumatorët, rrezikojnë vendet e punës dhe rrisin kostot dhe pasigurinë për bizneset. Së bashku me kolegët e mi të qeverisë dhe BE-s, ne do të shqyrtojmë situatën dhe mënyrën më të mirë për të reaguar në orët e ditën e vijim, deklaroi Simon Harris. Ndërkohë në Azi tarifat e sapo shpallura kanë dhënë dhe efektet e para. Bursa e Tokios ka rënë me 5%. Ministri japonez I tregtisë shpreu gjithashtu keqardhjen për tarifat, ndërsa paralajmëroi se tarifat e reja mund të dëmtojnë investimet e Japonisë në ekonominë më të madhe në botë. Qeveria japoneze gjithashtu vuri në dukje se ofensiva tarifore e SBA-s mund të shkelë rregullat e OPT-s dhe marrëveshjet dypalçe midis SBA-s dhe Japonisë. Donald Trump tha këtë mërkur se SBA është shfrytzuar nga mashtrues dhe është plaçkitur nga të huajt ndër vite. Kjo është arsyeja sipas tij për të vendosur tarifa doganore mallrave që ata eksportojnë në superfuqinë ekonomike të botës. Importet nga Bashkimi Evropian dhe Mbretëria e Bashkuar do të tarifohen përkatësisht me 20% dhe 10%. Mallrat që Kina eksporton në SBA do të përballen me një tarifë doganore 34%. Të prekura nga këto tarifa doganore janë dhe Shqipëria me Kosovën me masën 10%. Për mallrat që shesin në SBA, Serbia penalizohet me 37%,
Bosnia dhe Hercegovina 35% dhe Maqedonia e Veriut me 33%. Për presidentin amerikan, volumi i mallrave që SBA importojnë nga vendet e tjera është shumë i madh se volumi i mallrave amerikan që eksportohen, dhe kjo diferencë është e padrejtë për kreun në shtëpisë së bardhë. Në këmbim, presidenti Donald Trump premton se kompanitë e huaja që investojnë në SBA nuk do të paguajnë asnjë tarifë doganore. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.